Si janë shenjat? Ndoshta edhe për ta shpjeguar se edhe unë edhe Flori në fakt i përbendem në aspektin e përkufizimit që është degenerative, inflamacioni po ashtu, por një person i cili ka sklerozë multiple, çfarë ka? Çfarë i ndodh atij? Shikoni, skleroza multiple është një sëmundje e moshave të reja përgjithsisht. Domethënë rreth moshat, domethënë pikun e saj të incidencës, domethënë të prezantimit e ka rreth moshave 20-40. Jo se s'ka jashtë këtyre skajeve, po themi, por përgjithsisht është sëmundje e moshave të reja. Femrat preken më shumë, është raporti femra-meshkuj është 3:1. Meshkujt janë ata që zhvillojnë faktikisht një sëmundje, po themi, më agresive, më të rëndësishme. Shenjat kryesore janë çrregullimet e, domethënë janë deficitet në lëvizjet e anësive, çrregullimet e ecjes që kanë të bëjnë kryesisht me balancën, çrregullimet e shikimit, disfunksionet e sfinktrave, i themin ose çrregullimet urinare. Këto janë përgjithsisht shenjat kryesore. Që manifestohen mund të fillojnë në mënyrë të thjeshtë me disa mbirje ose rëndime të anësive. Kjo është edhe arsyeja që drejtohen edhe në... Kur thoni anësive, keni fjallën për pjesën e gjymëtyrve, po? Pjesën e gjymëtyrve, po. Po jo gjitha shenjat, nuk shfaqin gjitha shenjat bashkë, pra fillojnë jo pak nga pak, një nga një? Fillojnë pak nga pak. Fillojnë pak nga pak, fillojnë në, po themi, në regionet të ndryshme të trupit. Po. Dhe pastaj, me kalimin e kohës, mund edhe që të kemi edhe zhvillimin e shenjave tjera. Cilat janë këto shenjat e tjera, sepse faktikisht kur thatë për moshën, zakonisht jemi mësuar që për shumë sëmundje që diskutojmë këtu në studio, janë mbi moshën 50 apo 60 vjeç. Rrallë sëmundje ndodhë që t'jenë të zhvilluar apo t'kenë pikun e tyre në një moshë kaq të re, 20-40 vjeç. Pra, një person i cili ka gjithë këto simptoma degradojnë, këto dhe bëjnë të pamundur ndoshta të kryejnë disa procese jetësore. Ndonjëherë këto simptoma janë shumë jo specifike, prandaj dhe një pjesë e njerëzve drejtohen drejt mjekut familjes, drejt specialiteteve të tjera, por në fillim duhet vendosur diagnoza. Kjo është shumë e rëndësishme. Sot është dita botërore e sklerozës multiple, është data 30 maj, madje sot është edhe 15 vjetori i vendosjes së kësaj date. Dhe fokusi këtë vit, çdo vit ka një topik caktuar, fokusi këtë vit është drejt diagnozës. Sepse është vënë re dhe është e faktuar që diagnoza e hershme çon pastaj në një trajtim më të hershëm dhe në një, si të thuash, jetëgjatësi dhe cilësi jetë më të mirë. Pastaj për shenjat janë pak a shumë këto që thamë, mpirjet, kjo ndjesia e mizerimit. Po duken pak të përgjithshme. Pra ne thashtë janë jo specifike, madje në pjesën më të madhe të rasteve, këto janë shenja që mbas disa ditësh ose në kufit e javëve, si të thuash, fillojnë edhe minimizohen ose edhe zhduken. Kjo është dhe një nga arsyet që njerëzit vonojnë. Duke qenë se ato përmirsohen vetë vetiu, e lënë pas dore dhe nuk marrin kujdesin e dur. Nuk shkojmë pranë mjekut, si më thonë. Cila është ajo simptom që e ndan sklerozën multiple nga sëmundjet e tjera? Pra, nuk ka një simptom të caktuar. Këto... Nuk ka një simptom të caktuar. Nuk ka një simptom të caktuar. Janë simptoma. Pra, edhe mbas, nuk e di, edhe mbas një kohë të caktuar që ti vazhdon të kesh sklerozë multiple, që është shfaqur, pra që ti ka dhënë simptomat, mund të mos kuptohet. Sepse nuk është vendosur diagnoza. Por kur ke shenjat të tilla, kur ke shqetësime të tilla, duhet të marrësh konsult me mjekët. Dhe kjo punë fillon që nga me mjekun e familjes, pastaj drejt e specialist. Se mpirja shumë e zakonshme, pra njeriu mund të pije dora dhe duke punuar shumë, duke shkruar shumë. Ne kemi për shembull shprehje, mund pije dora se kam punuar shumë sot, kam shkruar shumë sot. Pra, duke menduar tani që mund kesh një sklerozë multiple, bëhet pak e frikshme. Po ne këtu jemi për të rritur vëmendjen e dërgjësimit ndaj saj, kupton, kështu nuk mundet që me një shenjë të tillë të vendosësh diagnozën, ëh.